Përshëndetje të dashur miq, ja ku po takohemi sërish së bashku në kanalin Monitor TV për të ndarë me ju reagimin e parë dhe fjalët e para të Valbonës pasi ka dalë nga shtëpia e Big Brother. Valbona ka folur për marrëdhënien e saj me Jozin, Valbona ka folur për situatën e saj me Jozin dhe ka treguar një sekret që Jozi ka premtuar në shtëpinë e Big Brotherit që kur do del nga shtëpia e Big Brotherit do të bëj një këngë për babain e Valbonës. Valbona Mhilli u largua të martën nga shtëpia e Big Brother VIP Albania 4. Ajo ishte në një televotim kok më kok me Laert Vasilin, me çrast njëri prej tyre do të eliminohej. Pas daljes nga shtëpia në Shqipëria Live, ish konkurentja ka folur për periudhën pas këtij reality show. E njëjta theksoi se nuk ka ndonjë plan konkret, ndonse bëri një ndërlidhje me Jos Markun. Ish-banorja thekson se artisti shqiptar i ka premtuar se do të bëjë një këngë për babain e saj. Jozi do të bëjë një këngë për baban tim, u shpreh ajo. Pritet të shihet tani në vazhdim se çfarë do të bëjë Valbona nëse do të rikthehet sërish në ekran. Valbona Mhilli e ka lënë të kuptojë që sipas saj dhe Jozit, sipas saj nuk ka patur gjë me Jozin, kanë patur vetëm një shoqëri. Valbona është përballur edhe me deklaratatë që Jozi ka thënë jashtë që nuk i njeh vëllezërit e saj, domethënë nuk është se ka komentuar shumë këtë ngjarjen, nuk i ka hyrë shumë në detaje diskutimit të Jozit. Valbona tha që unë nuk kam dëgjuar asnjë gjë. Të gjithë momentet, të gjithë kohën, të gjithë situatat do t'ja lë kohës, vetë koha do t'i dëshmoj, por në raport me Jozin dhe në situatën me Jozin, Valbona e premtoi që marrëdhënia e tyre do të vazhdon në aspektin shoqëror, ku Jozi do t'i dedikon një këngë babait të Valbonës, babait të saj. Dhe me shumë dashuri, Valbona mezi pret që ta merr këtë këngën nga Jozi për respekt të babait të saj. Valbona Mhilli shpeshherë ka ndar emocione, shpeshherë ka ndar lot për babain në shtëpi. Ju e dini shumë bukur se çfarë raporti ka patur. Ajo tashmë ndihet e tradhtuar shumë nga Laerti, nga një personazh, nga një njerëz të cilit i ka besuar me zemër dhe e ka dashur shumë, por gjithsesi shpreson që në të ardhmen të kuptohet e vërteta dhe të kuptohet dhe marrëdhënia që ajo ka patur me Jozin. Domethënë, si përfundim, Valbona dhe Jozi do vazhdojnë edhe shoqërinë e tyre jashtë, edhe marrëdhënien e tyre jashtë në mënyrën më të mirë të mundshme.